shpërthen gjela. Kjo hartë që tregon fitoren e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike është bërë kastile, ajo nuk është kështu. Avokati Spartak Njera reagoi ashpër për hartën e Shqipërisë ngjyrosur Lejla dhe Blusi pas qarqjeve që fitoi Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Kjo hartë është bërë kastile, kjo nuk është hartë shqiptare, kjo nuk vlen. Armiqësia Veriug është armiqësie Beogradit. Ata kanë dashur konflikt, Berisha krijoi ndasi. Ti mund të thuash që kjo hartë është rastësi, por kjo shkelje. Gjua që duhet ishte përdorur në kohët moderne kundër ndasive ishte kjo që tha Rama, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk janë armiq për vdekje, janë dy parti që luftojnë për pushtet. Harta nuk është kështu, sepse nuk është i thellë rezultati as në jug dhe as në veri. Shkodrën deshe mori Rama, Pukën e mori Rama, Kuksin deshe mori Rama, madje mund t'ja kenë lënë vetë. E kam bërë kastile këtë hartë, sepse po të bëhet harta në funksion të përqindjeve të rezultateve të zgjedhje, harta nuk del kështu, ka thënë Gjela.